Lideri i opozitës Hyrsin Basha ka zgjedhur Kabajën, ku Partia Demokratike fitoi 25 qershor bashkim për të mbyllur turin e takimeve me strukturat për këtë vit. E këtë takim të fundit Basha ka shfrytzuar për të bërë thirrje shqiptarëve të bashkohen protestave kundër qeverisë. Ne jemi lajmëtarët e një viti të ri që nuk do të nisë me demokratët dhe shqiptarët kokulur, por do të nisë me Partinë Demokratike në bazë protestave, me një pretendim të madh, ashtu si që bënë në Kavaj, ne do të qëllën Shqiprin nga krimi dhe politikanët e inkriminuar, me një tarme europiane dhe një Shqipri si gjithë Europa. Basha ka theksuar se shqiptarët nuk duhet të tolerojnë lidhjet e kryeministit Rama me krimin. Edi Rama i trembet, hetimit deri në fund Sajmir Tahirit. Edi Rama i trembet, zbulimit, ekspozimit dhe më pas ndjekje se lidhjeve të publikuara, të njohura dhe akoma të pa ekspozuara të ti me politikanët e lidhur me krimin dhe me vetë krimin. Por protestat e opozitës do të kenë edhe karakter ekonomik pasi varfëria si pas krye demokratit Basha është rritur gjatë qeverisjes socialiste. 43% e familjeve në këto ditë ftohta të dimrit nuk sigurojnë do të ngrohin, ndërsa vetëm për vitin 2017 Edi Rama shpenzoi 350.000 euro për kondicioner vetëm për kryeministrin. Të gjitha janë produkt të një vendi që nuk ka më qeveri, po ka një bank. Asi qeveri që sillet si bank, po një bank që pretendon që tjetë qeveri. Si pas Bashës, një në tre familje shqiptare nuk paguajnë dot shportën ushqimore, 39% e shqiptarve nuk paguajnë dot faturën e dritave të ujit, ndërkohë që qeveria shpenzon 2.5 milion euro për të hequr palmat e për të vendosur fisha në segmentin Tiranë-Gjafkashar.